Zonja Pacolli, tashmë që konsiderohet i mbyllur Ballkani Hapur, a shihni ndoshta në vazhdim edhe një ndryshim të qëndrimeve të dy kryeministrave, një afrim të tyre, meqense edhe kryeministri shqiptar prelemëroi ngrirje të marrëdhënieve të tij me Beogradin zyrtar. Pra si shihni në vazhdim marrëdhëniet mes Tiranës dhe Prishtinës? Sa i përket marrëdhënieve Tiranë-Prishtinë, ne jemi munduar dhe vazhdojmë që të punojmë në mënyrë intensive që ato të thellojmë sa më shumë që t'jete mundur. Ne kemi thënë që edhe Kosova dhe Shqipëria ka nevojë për njëra tjetrën, e sidomos në situata të tilla, kur Kosova kërcënohet dhe Serbia dërgon ushtrinë e saj në kufi. Pra shumë e rëndësishme që Shqipëria të qëndrojë afër Kosovës në këto momente kur Kosova po përballet me sulme nga gjitha anët për shkak se po synon me mbrojt rendin dhe ligjin në Kosovë. Pra ne po punojmë mënyrën tonë në rrugën tonë të drejtë dhe as Bashkimi Evropian dhe as të tjerët, pavarësisht se ne marrim kritika, marrim masa, nuk mund ta mohojnë atë rrugën që po e bën Kosova, e cila është rrugë për të ardhmen e ndritshme për Kosovën dhe për gjithë qytetarët që jetojnë në Kosovë. Dhe kështu që ne presim që Zoti Rama të ndalet dhe ta mendoj mirë marrëdhënien e tij që ka me Vučićin. Sepse ne nuk mund të themi se po, i ka... Çfarë tjetër, pra, Ballkani Hapur u mbyll, çfarë tjetër, kur thoni të ndalë marrëdhënien e tij, çfarë po bën kryeministri, do me thënë, ku konkretisht? Ballkani Hapur është mbyll, po? Ballkani i Hapur është mbyll, dhe rruga jonë është që të bashkëpunojmë sa më shumë që tjetë mundër në procesin e Berlinit. Dhe aty në procesin e Berlinit kemi disa marrëveshje që janë nënshkru, ku Shqipëria mund të luajë një rol të jashtëzakonshëm që shtetet e cilat nuk i kanë ratifikuar akoma këto marrëveshje ta bëjnë një gjë. Pra atje janë aktivitete konkrete të Zotit Rama, që do të ndihmojnë avancimin të agjendës së Kosovës dhe jo punoj kundër agjendës së Kosovës, sepse agjenda e Kosovës është që të integrojë komunitetin së brenda Kosovës. Ku ka punuar Edi Rama kundër agjendës së Kosovës? Po dëgjoj, ishte një mesazh, ajo anulimi i mbledhjes së dy qeverive, anulimin në shkrimi disa marveshjeve të rëndësishme për qytetarët të Republikës o Kosovës dhe të Shqipërisë, që të anulloheshin në mënyrë të tillë. Pra, do duhet... Po dhe Zoti Rama e shpjegoj arsyen, duke nisur parasysh dhe nga tensionet, nga situata e krijuar, përse i dha arsyet përse u anullua kjo mbledhje. Kjo tani duhet përkthyer, duhet kuptuar se Shqipëria po punon, Rama po punon kundër agjendës së Kosovës? Kështu përkthehet? Pikërisht se dhe në momentin kur thua që për shkak të asaj çfarë po ndodh në Kosovë, ne nuk mund të mbajmë lidhje të përbashkëta, i bie që po ja kthejnë Kosovës shpinën në ditët më të vështira. Pra Shqipëria nuk do duhej ta bënte një gjë të tillë, Shqipëria nuk do duhej të bëhej Bashkimi Evropian, të bëhej më Bashkimi Evropian sepse as që po bëhet tani Bashkimi Evropian. Pra themi masat e para cilat hundër marrin ishte anulimi i mbledhjes në shkrimi marrëveshjeve. Pra kjo gjë nuk do të duhej të ndodhte asnjëherë Kosovës dhe Shqipërisë dhe Kosova dhe Shqipëria asnjëherë nuk do të duhej të silleshin me njëra tjetrën në këtë formë. Pra Edi Rama duhet ta ndryshojë qasjen ndaj Kosovës. Ai nuk e kupton, ndoshta mundohet ta kuptojë mirë, po nuk e kupton se si ne ndjehemi kur është raporti me Serbinë. Nuk e kupton ndjenjat e shqiptarëve të Kosovës. Edi Rama. Ndoshta mundohet që ta zgjidhë problemin që ka mes Kosovës dhe Serbisë, mirë po nuk arrin do të kuptojë se cila pikërisht se po sikur ta njihte ose aty do duhej të kishte ndonjë interes sepse ne nuk e dimë akoma arsyen pse u. Po mirë, mund të ketë edhe shqiptar, shqiptar të Kosovës, zonja Pacolli mund të ketë sepse nuk i kupton ndjenjat e shqiptarëve të Kosovës. Mund të ketë edhe shqiptar që sigurisht nuk janë dakord me vendimin e Zotit Kurti. Dëgjoj, kur jemi tek vendimet e mëdha, kur është në pyetje stabiliteti i Kosovës, kur është në pyetje tërësia territoriale e Republikës Kosovës, Shqipëria do duhet të qëndrojë në krah Kosovës. Jo të sillej në mënyrën se si kryeministri Rama. Prandaj po them, është shumë e rëndësishme që të ketë komunikim mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe ai ta kuptojë shumë qartë qëndrimin e Kosovës. Sepse në momentet kur Edi Rama shkonte dhe ulej me Vučićin në tavolinë, neve Serbia na kërcënonte me ushtrinë në kufi. Dhe kjo nuk është diçka jo serioze.
Pra duhet ta kemi qartë. Nuk mund të sillemi si evropian dhe në ndërkohë ta mohojmë krejt atë çfarë po bën Serbia në raport me Kosovën. Okay. Nuk mos miremi fare me atë. E pra qartë. Është shumë e rëndësishme që Zoti të kupton qëndrimet e Kosovarve dhe të punoj me Kosovën në mënyrë që t'i ndihmoj Kosovës që të avancojë agjendën e saj me qëndrimin e qëndrimin e qeverisë së Kosovës, e qeverisë. Po qeveria e Kosovës është e votuar nga 51% të popullatës së Kosovës. Kështu që kur flet qeveria, flet shumica e popullit të Kosovës. Okej, okay, mirë. Nuk është një kryeministër. Zoti Gegaj. Është kryeministri që përfaqëson shumicën e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Zoti Gegaj.